Mbërrin në Tiranë delegacioni I GIZ-it, programi global Sporti për Zhvillim, I kryesuar nga zoti Jens Elsner, drejtori I programit global Sport për Zhvillim, zonja Dina Klingmann, këshilltare për Ballkanin Perëndimor, si dhe zoti Afrim Iljazi, koordinatori S4D për Ballkanin Perëndimor, ku u pritën në zyrat e KOKSH dhe u diskutua mbi vazhdimin e projekteve të tjera të Sportit për Zhvillim. Në një bisedë miqësore për fajtësuesit e dy institucioneve, diskutuan për mundësi të reja bashkëpunimi në projekte të përbashkëta në zhvillimin e sportit në Shqipëri, si dhe në shpërndarjen e metodologjisë S4D, program ky, I cili ka trajnuar deri tani 100 trajnerët e parë pjesë e projektit Ekipet Sportive në shkolla, dhe do të vazhdoj trajnimet dhe mbështetjen edhe përgjatë vitit 2023-2024. Presidenti Ylli, një humiqt me punën e bërë deri tani nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, projektet e shumta si dhe vuri theksin edhe në inovacionin e ri të KOKSH, kanalin Sport Alb, një kanal televiziv dhe një app falas, ku të gjithë kanë mundësi të shohin të gjitha garat dhe eventet sportive, si dhe revistën vjetore, Team Albania të KOKSH, e cila përmbledh më së miri të gjithë vizionin dhe punën e bërë deri më tani. Prezent në takim ishin edhe sekretari I përgjithshëm I KOKSH, zoti Gerti Shima, zonja Nevila Jahaj, drejtuese e qendrës Epoka e Re, organizatë zbatuese e programit S4D në Shqipëri, si dhe drejtoresha e projekteve të KOKSH, zonja Viola Hoxha.